në vitin 1800, Aleksander Volta krijoi pilën voltaike, baterinë e parë që prodhonte elektricitet nga lëndët kimike. Ajo përbohej nga disqe bakri dhe zinku të vendosur mbi njëri tjetrin. Këta disqe ndaheshin nga shtresa lecke ose kartoni të zhytura në ujë me krip. Pila voltaike prodhonte rrym të vazhdueshme, por e humbiste ngarkesën kur nuk përdorej. Në vitin 1826, fotografia e parë u kap nga shkencetari francez Joseph Nicéphore Niépce. Fotografia kapi pamjen e një obori dhe disa ndërtesave, siç dukej nga dritarja e shtëpisë së tij. Ai e prodhoi foton duke ekspozuar një pllakë të lyer me bitum në një dhomë të errët, të pajisur me thjerza që e projektonin pamjen brenda kutisë. Ekspozimi zgjati disa orë në përvazin e dritares. E quajti fotografin pamja nga dritarja në Lëgras. Në vitin 1908, filmi i parë vizatimor u krijua nga Emil Kohli. Filmi francez titullohej Fantasmagori. Kohli punoi gati 5 muaj për këtë film. Ai e vizatoi secilin kuadër në letër dhe pastaj fotografoi në film negativ. Filmi ishte rreth 1 minutë e 20 sekonda i gjatë. Për këtë film, Kohli realizoi 700 vizatime, të cilat u fotografuan një nga një. Personazhet e filmit dukeshin si vizatime me shkumës në drasën e zezë. Televizori i parë elektronik u prodhua në 7 shtator 1927 nga Philo Farnsworth në San Francisco, SBA. Televizori kthente vijat elektrike në figurë nëpërmjet një tubi katodik të lidhur me ekranin. Fillimisht, televizorët shfaqnin vetëm figurë barë dhe zi. Në vitin 1937, radiomarsja është një pajisje lëvizshme me dy aparate radioje që marrin e japin. Ushqehet me bateri dhe përmban një pajisje marrëse dhe dhëmse, antenë, mikrofon dhe altoparlant dhe një buton që duhet shtypur kur flet. Radiomarsja e parë u shpik nga Donald Hinks, Alfred Gross dhe ekipi inxhinierik i kompanisë Motorola në vitin 1937. Në vitin 1981, laptopi i parë u shpik në 1981 nga Adam Osborne. Quhej Osborne 1 dhe kushtonte $1,795. Programet i kushtonin $1,500 dhe kishte ekran shumë të vogël. U prodhua nga kompania Osborne Computers. Shufra për t'i bërë fotografi vetes është një pajisje që mund të mbajë telefonin celular ose aparatin fotografik. Këto shufra përbohen nga metali dhe plastika dhe mund të zgjaten. Kanë një dorez dhe një rënan për t'i mbajtur dhe një kapse të ndryshueshme në anën tjetër. Shufra e parë e tillë u krijua në Japoni nga fotografi Hiroshi Ueda. Telefoni i parë celular me kamera të brendshme u shpik në qershor të vitit 2000 dhe quhej SCHV-200. Ishte prodhimi i kompanisë Samsung dhe u hodh në treg në Korenë e Jugut. Kamera ishte 0.35 megapiksel dhe telefoni mbante 20 fotografi. Por për t'i parë këto fotografi, telefoni duhej të lidhej me kompjuterin.